Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marr një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mjeku je purdhër. Duhet të ndërprisni me njerë pyrje në kafes nëse trupi juaj shfaq një nga këto shenja. Sasia e vogël ka shumë përfitime shëndetsore, por qëfar ndodh kure të i kaloni dozën e rekomanduar ditore të kafes? Kafeja njëhet si një pije që ka efekte pozitive në trup, po mbi ngarkimi i ti tij mund të çojë edhe në probleme shëndetësore. Por mos u shqetësoni, kjo nuk do të thotë se duhet të hiqni dorë nga kafeja plotësisht. Por mos e teproni pasi ka disa pasoja në shëndet dhe mund t'ju ndodhin që nëse pini shumë kafe për ditë me radh, mund të keni një sër problemesh për organizmin. Prandaj sipas Brightside do të rendisim dëmet që kafeja mund të shkaktojë në trupin tuaj. Mundi njerëzit të cilë luftojnë me angthin duhet të shmangin kafeinën pas i kjo, jo vetëm se i përketson simptomat, por gjithashtu kryon edhe pa qartësi. Gjithashtu kafeina ngre nivelin e stresit dhe ju mund të bëjni të ndjerë të nervozuar pas i konsumoni kafe si zakonisht. Dhimbje stomaku Shumë njerëz që si ka në probleme me stomaku në fakt, Shqetsohen nga kafeja pa e kuptuar. Shpesh janë trubohen edhe dhimbje së ushqimit, por dhimbja në stomak gjithashtu mund të shkaktohet edhe nga kafeja. Rahje të shpejta të zemrës Marja e te për të kafes gjithashtu mund të bëjë që zemrë të përshpejtohet. Personat që vuaj në ndryshë nga kjo gjendje mjekësore, duhet të kufizoj në një dhe në dy kafe në di. Të dridhurat Kafeina shpejton sistemin qëndrorë nervor, gjithë që mund të bëjë të ndjeni nervos, ndaj. Nëse kafeja reagon dhe i dridhjeve të pakontroluara, kufizoni serozisht konsumimin e sajtë të përdiqë dhimbje koke. Edhe pse një sasi e vogël e kafes mund të ndihmoj në dhimbje dhe kokës, bingarkimi saj mund të shkaktoj e dhimbje koke pasi e keni të i kaluar dozën të kafeinës. Kjo referohet një sasi pre 5 ose më shumë gota në ditë të cilat kryoj në vështirësi në organizmin tuaj. Dëmton procesin e mbajtjes të urinës. Urinimi është një aktivullneqë, dërsa ndjesia për të urinuar është e pavullneqme momentin që fshikza e urinës mbushet me urinë përfundimtare, tek ne lind refleksi i urinimit, por në rrethana të papërshtatshme ne mbajmë urinën për një kohë që na nevojitet. Këtë gjë e bëjmë nëpërmjet një muskulit të vullnetshëm të quajtur muskuli sfinkter. Konsumuesit e kafes nuk mund të kontraktojnë ndo të sa duhet këtë muskul dhe nevoja për të dalë më shpesh mund të bëhet edhe më e shprehur. Reduktonë bardhësi në dhëmëve. Kafeja dëmton smaltin, shtresa në siperfacit në ndërtimit të dhëmbit duke edhe një arësruet të njashme edhe për dhëmbët e vert. Një konsum i regull të kafes në vite mund të kete vënëre edhe të kvetja juaj. Shton pa gjumësin dhe u aftësin e kryuese Fjallët që thuen lartë dhe por se kafeja dhe shton pa gjumësin janë në plëtësisht të vërteta. Kafeja vërmban kafejën e qësidhe si një neurotrasmetues që shton pa gjumësin. Nga ana tjetër ka feja u le dha aftësi në krijuese në përdoruesi të rregullt të saj. Shton të rrahurat e zemrës. Kto efekte do t'i vini re nëse pini një kafe përpara se të keni ngrënë diçka para prakisht ose keni ngrënë në vakti. Do të dalloni të vetja se të rrahurat e zemrës suaj do të shtohen për shkak të niveleve të larta të kafeinës që gjenden në kafe. Shkakton sterilitet. Kjo gjë vjen të më re më së shumti të femrat. Studimet e kove të fundit kanë nëzjerë në pase. Konsumi të për ti kafes dhe rjedhimisht niveleve të lartët të kafeinës në gjak shkaktojnë në disfunksion të qelizave të tubave të vezoreve duke dëmtuar riprovimin e gjinis femërore. Shkakton halucinacione. E përmëndëm edhe me erët se kafeina si dhe që një neurotrasmetues në zitas. Ajo shkakton edhe halucinacionet e cilat bëjnë që individu të shojnë gjëra që realisht nuk egzistojnë shtonë celulitin. Edhe ky fakt është i dëmshëm dhe vjetre fatkesisht më së shumë dhe i këtë femrat. Êshtë të vënëre se kafe janë diko në reduktimin e diametri tenve të fogla në organe dhe në inde periferike të organizmit, të cilat futen edhe në lëkur. Shmangja e kafes, shmangja dhe krijimin e celulitit. Dëmton shikimin. Kafe janë diko në rritjen e presionit të lartë ujor në sy, duke dhe në simptomat e sëmundjeve të glaukomës. Ajo ndikon në këtë mënyrë edhe në nervat optik dhe fibrat nervor të retinës së syrit, dhe kjo është një dëmtim kryesor që çon në dëm të shikimit. Përkësoh fazën premenstruale. Për para fillimit të ciklit menstrual të femrat vijnë re shenjat e stresit, ankthit dhe nervozizmit. Në femrat që konsumojnë kafe gjenden edhe nivele të larta të estrogenit, të cilat bëjnë më të theksuar këto simptoma. Kafeja e tepërt mund të krijojë dhe shumë probleme në organizmin tuaj. Ndikimi parë që ndim kur pim kafe është një zgjimi me njërshë. Kafeina është një nga stimuluesi që shkon në tru dhe bën edhe përkosisht ndalimin e lodhjes. E bën këtë duke blokua receptore të adenozinës, një substancë që trupje prodhon për të reguluar gjumin dhe në bën të ndihemi më të përgjumon. Kafeina stimulojnë gjithashtu prodhimin adrenalinës, hormoni që jepë më shumë energji. Shkencëtarët e Universitetit Harvardit kanë zbuluar se kafeja janë ndihmon në largimin e depresionit, por truri me kalimin e kohës pëson edhe një efekt duke e imunizuar atë. Kjo shpjeci mund të varjoj edhe nga personi që konsumon kafe. Kafeja mund të shkaktoj një ngritje të përkoshme dhe tensionit, pra nëse vëreni probleme dhe tila mund të këtë fajnë kafeja, pasi vena në dhe zemra punon më fort. Ky efekt shkaktohet pasi adrenalina arrit rrahjet e zemrës, por gjithçka shkon normalisht pas 3 orës që keni konsumuar kafe. Kafeja përshpejton metabolizmi dhe irriton rriton në zorët. Kafeja ka ndikime të mdha në metabolizimin e trupit. Edhe është të diuretike që do të thotë se bën që veshka të lëshojnë në lëngjet që mbajnë. Por kafeja mund të i dhe fshikëzën duke bërë që vizita në tualet tjetë me e shpeshtë. Nëse pini kafe me stomak kumbush, mund të stimuloni lëshimin e lëngjeve gastrike, të kortizolit, hormonit të stresit dhe të krijoj gjithashtu vështirësi në trupin të uaj. Kafeja ju bën që të dëgjoni zërat. Si pas një urlëntimit të Universitetit të Melburnit, kafeja është një loj substance psikoaktive. Nëse pini më shumë se 5 filgjanët ditë mund të dëgjoni zërat që në fakt nuk eksistojnë. Ajo mund të kryoj dëmtimet të mëlqisë. Si pas një studimi të kryer nga National Institute of Diabetes and Digestive dhe shëndetive shkave në shtetet e bashkuara, doza e vogle kafes ndihmon trupin të detoksifikohet, por sa të dha të saj mund të kënë pasoja të kundrëta dhe të dëmtojnë në mëlqinë. Gërrit tensionin e gjakut. Si pas një studimi të kryer nga Universiteti Melon në tregoj se kafeja stimulon rrahjet e shumëta të, të zemrës dhe mund të shkaktojnë probleme me flymëmarjen të bën nervoz dhe të parë svesha. Një frimë marje jo e mirë mund të pengoj trasmetimin e mirë të oksigenin në tru, që mund të dëmtoj procesin e vendimarjes dhe të kryoj gjithashtu ndjenjë të konfuzioni nervozizmit dhe të parë syveshmes. Shkakton pa gjumësi Kafeja mund të pasoj me 6 orë kohën e gjumit duken edhe me substanca që largojnë përfundimisht nga sistemi ju e melatoninën. Mos pini kafe përpara se të shkoni për të fjetur pasi kjo nxit pa gjumsi. Nxit shfaqjen e osteoporozës. Sipas një studimi të kryer nga Universiteti i Oregonit, kafeina nuk i bën mirë kockave. Për të shmangur këtë rrezik, konsumatorët e mëdhenj të kafes duhet të marrin sa më shumë vitaminën D. Kafeja e tepërt nxit urinimin e shpesht. Kafeina mund të sjellë si probleme me shpek, me fshikzën e urinës dhe të nxitë të shkosh më shpesh në urinimin e tualetit shkakton dhimbje koke. Si pas American Hertz Association, konsumatorët e mdhejnë të kafes shë mund të kene dhimbje koke, angth, lodhje dhe depresion. Pra ndaj duhet të kufizoni pyrje në kafes nëse trupi juaj shfaq këto shenja. Largimi i saj nga organizmi mund të kryoj gjithashtu edhe luatje me umorin, lodhje dhe acarimet janë pajdhituashme, kur i thua kafes dhe pjeve të tjera me kafein lam të mirë që njerëzit të mos mendojnë nëse ka në lajthitur më mirë të paralemrojnë që mungesa e tyre e lëngjeve të dëmshme shkakton të pa qëndru e shmërit dhe fatmesisht nuk zjadë shumë. Pra nda heqa dorë nga kafeja në disa raste është alternativa më e mirë në dobi të shëndetit dhe organizmi të uaj të përgjithë shë. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, Të mos zvëndësoj në këshilan nga mjeku ju a jo sofru e si kujdesit të e shëndecor. E nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet e mundshme, masat para pra kem dërveprimet ose efektet e tyre negative në shëndet. Pas i ta digjonit këtë video, do juftoj ati bunit like, dhe da shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që dhe informohen dhe miqtetur.